Коди. Јас ти ни пас не деше ние ме Динамо. Ме тоа гласния, па тоа да деше. Јасмине, долазите после едно нерешен резултат против Динамо. И како мислиш оваа утакмицу? Па сигурно да ќе бити тешка и захтивна утакмица. Посигуриш коме ке не неше штир прекот неше на Дорсин? Тeuta е јако квалитетан противник. Тeuta е екип шуми форт. Ali imaju jako puno svojih loših strana. Лекан да са лютар че наменоим че да ти произведена. Koje mi želimo iskoristiti. Да ти используем то дефекта че кан те лютар. Što lakše pobjedimo. Да шала да морим фиторе. Кој возија кај традит башколимите миртилте ме фудболен крот. Игнаш ученин школа? Клуб Лазнија е puno blizu sa hrvatskom ekipama. Jesi li zadovoljan što si na Skadar da igraš za Lazniju? Jako sam zadovoljan i sretan što sam ovdje. Jam šum iknačen. Ovo je stvarno jedan od najvećih klubova u Albaniji. Klubi Laznija je ekipi normat fortit që ka Liga Shqiptare. I možda bi ga usporedio sa Hajdukom iz Hrvatske. Dhe mund ta kasoj si me kanë te Hajduku i Splitit. Jer osjetim od strane ljudi u klubu. Dhe shikoja në gjitha pikpamjet e klubit. I od ljudi van kluba u gradu. Dhe ovaj klub. Aq më tepër te tifozeria që ka. I da žive. Dhe jetojnë në futbollin. Si ju duket niveli kampionatit shqiptar? Kako ti se izgleda ova liga u Albaniju? Dobra, jako kvalitetna. E mirë dhe shumë kualitative. To je to. Dhe kjo është kjo. I bashkuar me Vënes në Vllaznin. Është tashmë në formën më të mirë Çeliković? U shoh malo kasnije na ekipu da budeš na 11 među 11 igračima. Jesi zadovoljan na ekipu? Zadovoljan sam, stvarno od prvog dana su me svi prihvatili na najbolji mogući način. Jam shumë i kënaqur dhe në një herë kanë afruar gjithë lojtarët. Stvarno imam samo pozitivne riječi da kažem u vezi svih ljudi u ovom klubu i igrača. Dhe s'kam që të thëmë vetëm fjalë të mira për gjithë që më rrethojnë, duke filluar te presidenca, trajnerët, tifozat. Sa ndjehet presioni në skuadrë tani që afërmet fundi i sezonit? Koliko ti se pritisak na ove zadnje utakmice što je ostalo? Pa sigurno da je veliki pritisak. Po sigurisht është një presionim me neshe që kanë netur. Ovom klubu je cilj da ostvaruje samo velike rezultate. Na del për detyrë që na t'japim rezultatet më të mira në këto neshet e metura. Ali ima dosta utakmica do kraja i idemo utakmicu po utakmicu. Por janë edhe janë bajgi neshe dhe në fund kampionatit dhe na takon që na përkupojnë shumë për me dalë në kry. Çfarë pret Çeliković nga ky fund sezonit dhe sa i vështirë është për t'u arritur të titullin? Koliko je teško do kraja sezona da mi ufatimo prvo mjesto, na primjer? Pa sigurno da je teško. Ima još jako puno utakmica do kraja. Po sigurisht është. Ali kako sam rekao, moramo ići utakmicu po utakmicu i to je to. Po sigurisht është e vështirë, se neshet janë të gjitha të vështira,
por ne do të marrin një nga një dhe mendoj që do t'ja dalim këy. Sigurno da smo mi najkvalitetnija, najbolja ekipa u ligi, kao što smo i pokazali. Sigurisht që na mendojmë se na ekipi më i mirë që po diftojmë. Ali to moramo pokazati na terenu. Dhe këto na duhet ta tregojmë në terren, jo kështu me fjalë. Një skuadër ka konkurrencë për jetën titullari, përfshirë edhe repartin e mbërës për luan futbollisti. Sa ndjen peshën e këtij rivaliteti? O ekipo ima puno konkurencije. Ti si već ušao među njih, 11 njih. Koliko držiš pritisak? Od strane igrača? Od strane igrača. Pa nemam pritisak nikakav. Radim ono što mi se kaže i kad god dobijem priliku želim je što bolje iskoristiti. Po nuk kena presion, nuk kam presion. Bajmë ato që na thohet në stërvitje dhe thamë që do e dalim. Dhe diçka fundit për tifozërin Shkodranën, si e vlerëson? Navijači od Skadra, koliko cijeniš njih, navijači? Naravno da ih cijenim, stvarno imamo jedan od najboljih, to jest najbolje navijače u ligi. Po on për mendimin tim, si tifozët e Vllaznis, thamë që janë më të mirë në ligë shqiptare, si më thonë. I stvarno su nam potrebni i svaku utakmicu nam daju podršku. Dhe për ato na duhen, për çdo që na shoqënojnë gjitha ndeshjet. Tako želim zamoliti da i sutra dođu na stadion. Dhe do ju lutem që çdo herë të jenë për nesh, jenë në stadium. I svaku narednu utakmicu do kraja sezone. Dhe në fund të kampionatit. Na shoqënojnë. Ka dëshirë që Niković jetë pjesë e Vllaznisë në sezonin e ardhshëm? Imaš volju da budeš i za iduću kampionat da budeš u Skadar? Naravno da imam. Pa tjetër që më pëlqen të jem këtu. Cilin gjykoni si kundërshtarin që mund t'u vështirësoj rrugën drejt tij? Koji ekipu misliš da igramo protiv njih da će biti teško ove zadnje utakmice? Koju ekipu bi cijenio da je jačino Vllaznija? Elbasani. Elbasani je tu. Problem je u tome što smo... Vani. Igramo van. Igramo vani. Nisam razumio pitanje. Koju ekipu bi rekao ti da je teška protiv njih da igramo? Da, pa sigurno da ima tu i Elbasani, i Ignatija, i Dinamo. Mislim da su to 4 ekipe koje su stvarno jako kvalitetne. Po ka ekipe, Elbasani është që Lorsimëllia është, por gjitha ekipet që do të luajnë kundër një tash janë aty. Janë të forta. Allah jasmin.